Simon, të përshëndes, si ka ndodhur ngjarja? Kemi të bëjmë me 51 vjeçarin Nikol Lekndre, efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtit, i cili mësohet se gjatë pas drekës, pra ajo që dyshohet pak të drejtë tani nga grupi hetimor, mund të ketë qenë dikun rreth orës 18, rreth orës 18-19 pas drekës së ditës së djeshme, kur edhe territorin e bashkisë së Shkodrës, e pjesën më të madhe të qarkut të Shkodrës, u përfshi nga një stuhi me rreshtje të dendura shiu dhe me erë dhe për shkak të lëvizjes së tij në drejtim të Shkodrës, nga fshati Bardhe në drejtim të qytetit të Shkodrës, 51 vjeçari dyshohet se ka humbur kontrollin ndaj motomjetit të tij duke përfunduar në kanal, ku edhe ka humbur jetën. Ai është gjetur diku rreth orës 3 të mëngjesit të ditës së sotme nga ana e efektive të forcave ndërhyrjes së shpejtë, të cilët kanë dalë në vendngjarje për të kontrolluar. Alarmi është dhënë nga familjarët e tij se nuk ka ardhur në shtëpi, duke qenë se nuk ka qenë në prallë, nuk është lajmëruar në telefon. Kanë kontrolluar, fillimisht është gjetur motocikleta e tij dhe më pas në kanalin i cili është një kanal për shkarkesat e ujrave të maleve, pra të prejve malor në drejtim të Lumit Kir, ku është gjetur i pajet 51 vjeçari. E kuptoj. Ndërkohë, Simon, për të folur se ti e përmendet pak më sipër, ka qenë një kohë jo e mirë gjatë mbrëmjes, ka pasur shumë rreshje, të cilat kanë sjellë, besoj, edhe probleme, apo jo? Gjatë natës mbrëmshme, i gjithë pjesa më madhe e territorit qarku të Shkodrës është përfshirë nga rreshtet dendura shiu dhe me stuhi ere, ku si shkak i këtyre rreshtjeve dendura shiu, gjatë pasdites së djeshme për rreth një orë gjysmë, 2 orë ka pasur probleme sa i përket qarkullimit edhe në pjesë të qytetit të Shkodrës dhe në disa rrugë edhe rrugica të qytetit të Shkodrës, edhe në qendër të qytetit të Shkodrës, problemet cilat me dalje në terren të menjëhershme të punuesve të shërbime publike të ndërmarrjes së ujësjellës kanalizime kanë bërë të mundur zhbllokimin e pusetave të cilat bllokohen për shkak edhe të kushteve të ndryshme, por që rreshtet e mëdha të shiut nuk gjitha këto kanale, kulluse dhe evaduese të ujrave të bardha të shiut nuk kanë pasur mundësi që të bëjnë tërheqjen e menjëhershme, duke qenë se kanë qenë rreshje të dendura, ka pasur prezencë uji vende edhe në qendër të qytetit deri edhe në 40 cm. Nga ana tjetër, në pjesën e territorit të bashkisë së Shkodrës, kemi probleme aktualisht në zonën e Malësisë së Madhe, ku në njësinë administrative të Shkrelit në fshatin Ndreç, disa rrugë që lidhin fshatin Ndreç me lagjet e këtij fshati, që është lagja Muçaj, ka probleme në bllokim të rrugës për shkak të prejve malor dhe rreshjeve dendura shiut, po ashtu disa fshatra në njësinë administrative Kastrat për shkak të shkarjes së dheve dhe rrave në rrugë, është problematike qarkullimi në këto, disa rrugë edhe në zonat rurale janë të bllokuara. Nga ana tjetër, në pjesën malore të zonës së Tukagjinit nuk raportohen probleme, po ashtu edhe në Pukë dhe në Fusharrës, ndërkohë që në bashkinë e Vautëdes nuk ka pasur probleme sa i përket rreshjeve të shiut, duke qenë se në këtë pjesë të territorit të qarkut të Shkodrës rreshjet e shiut kanë qenë me intensitet më të ulët. Në zonën në Shkodrës, për fat të mirë, nuk kemi probleme, duke qenë se qoftë edhe niveli i liçenit të Shkodrës apo edhe të Lumit Buna është në kotat e tyre të ulta, çka nuk kanë shkaktuar probleme. Gjithashtu, edhe në kanalet kulluese dhe evaduese të ujrave në zonën në Shkodrës, është monitoruar situata dhe nuk ka pasur probleme. A e kuptoj. Mirë, Simon, të falenderoj për informacionin që përcolli sa i përket dy zhvillimeve që lidhen me Shkodrën. Faleminderit.